Janë dy vajza nga Rusia, të cilat jetojnë në një qytet që quhet Kopajsk. Kopajsk. Malet Urale. Mm, dhe çfarë ka ndodhur me këto vajza? Më larg është në në Rusinë lindore. Çfarë s'ka ndodhur tani? Mamat kanë sjell në jetë këto dy vajza vetëm 15 minuta larg njëra tjetrës. Si thua, në kohë. Ka lindur e para dhe 15 minuta më pas vajza e dytë. Në të njëjtin maternitet në vitin 1999. Pam. Dhe çfarë ka ndodhur është që vajzat janë ngatruar në maternitet. Histori që i dëgjojmë si nëpër filma. Kemi parë. Megjithatë, kjo histori ka një lidhje. Hmm. Sepse ish burri i njërës prej grave, gruas që quhet Julia Believa. Gjithmonë i thoshte Julias, "Mo Julia, kjo vajzë nuk më gjan fare." Po edhe kishte një dyshim shumë të madh. Po jo, më burlarë se nuk dëgjoj ti. Jo, jo. Ajo nuk i ngjante fare babait vet dhe ky kishte dyshime shumë forta që ky nuk është fëmia im. Në fakt nëna as nëna nuk e ngjante, po nëna nuk e kishte vënë në dyshim që ishte i saj. Edhe gjithashtu dinte që nuk ishte shkuar me burr tjetër përveç se me burrin e saj. Kështu që s'po jepte shumë rëndësi kësaj historie deri në momentin që ai u bë i padurueshëm. I tha, do shkoj, do të bëj testin e ADN-s për të fëmijë se ky fëmijë nuk është i imi tim, a ke drejtur, Julia. Kjo ishte sherri i madh. Shpinë atyre shkuan dhe doli se vajza e vogël nuk kishte ADN-n as të babait, por as të nënës. Këtu tani doli se nuk ishte fëmia e tyre. Edhe këtu, ajo menjëherë është kujtuar për historinë e para 12 vjetëve, kur ishte duke lindur të vajzën në maternitet, që ishte edhe një grua tjetër që kishte lindur. Shkon policia, bën një raport, zbulohet se kush ishte fëmia i dytë tjetra në këtë histori. Gjendet dhe thot, kemi vajtur në shtëpinë e tyre që jetonin vetëm disa kilometra larg. Ai janë rritur afër me njëra tjetrën dhe tha, "Del goca, që më gjande tamam mua dhe burrit tim, edhe më hapi derën." Tha, "Po, mirdita, si e kaloni mirë?" "Mirdita jam mami." "Mund të kishe të ndjekur." "Mirdita më të kishin mami." Po. Çfarë ka ndodhur është që janë zbuluar pra këto gjëra, janë afruar me familjen, kanë bërë një padit ndaj spitalit, kanë kërkuar nga spitali $160,000 ja vlen në dëme, madje më shumë duaj. Dhe tani vim tek pjesa e historisë që unë dua që diskutojmë së bashku. Tani ne ndrojmë. Vajzat kanë kërkuar dhe prindrit kanë pranuar që të mos shkëmbehen. Pra të vazhdojnë të jetojnë në shtëpi për katëse ku janë rritur, le ta themi. Dhe vajza e historisë Julia që ju tregova është një bjonde, ose sikur fotografinë është një ruse tipike bjonde. Tipike ruse. Edhe fëmia i saj është një vajzë që ngjan si një gocë turke për shkakun. Sepse prindi tjetër, babai i familjes tjetër ishte tajik. Kishte një origjinë tajikistani, ishte me origjinë tajike, kështu që ishte shumë e zmer. Tan. Edhe komplet ndryshe nga këta rusët bardhë. Domethënë vajza Julia si ngjante tjetrit, si ngjante një tajiku, po këta si kishin rënë ta, po. A kishte nuk prisë kod ai, Yuri. Po ja vë emrin unë Yuri, s'e din. Tani pyetja është këtu. Vajzat nuk duan që të ndrohen. Janë 12 vjeçë, nuk duan të shkojnë tek nënat respektive. Janë mësuar me mamat që kanë, mamat jo biologjike. Janë mësuar me jetën që bëjnë. Po. Kjo histori sot po bën xhiron e botës. Po ta shikosh në disa nga faqet kryesore, po e shikoja që e kanë këtë histori. Juve çfarë do të bënit? Mbas 12 vjetësh. Ose ndoshta mbas më shumë vjetësh, nëse ta vëm veten në një situatë hiperbolike, e di që nuk është hiperbolike. Është e vështirë apo jo? Është një pyetje e vështirë. E kam patallë. Imagjinoni secili për veten tuaj. Unë them tani sim nga Olta. Olta, imagjinoj një sekond sikur është e vërtetë. Unë do ta imagjinoj ndër dëgjuesit këtë. Kjo është biseda që do bëjmë sot. Sikur të marrësh vesh që nëna jote dhe babai yt nuk janë prindërit ato biologjik. Edhe ti dish se ku janë, ato ndajesh dot prej tyre se unë e kam vështirë ta imagjinoj ndajem nga prindrit. Ata që kam, qëse zot ishin mint, po që janë. Olda, të shkosh në spital, të bësh ADN-n, dalësh, s'ka lidhje pra. Përgjigju tani. Edhe të nxjerrim një mama e zënë që mama e jote e vërtet është një zonjë milionere, edhe milionere me shpikte nga bllogu, një tipe që argëtohet pafund beqare me 3-4 vila. Ëh? Se ty s'tan dhjetë shumë tash. Punë e madhe. Puna është që keq të vjen për ata që të rriten. Po. Po keq të vjen edhe për motrën apo për prindrit e vërtet që ke. Po që normalisht. Çfarë do bëj? Do praktisje prindrit që ke pas deri tani për të shkuar tek ta trinjt? Po kjo ishte një mënyrë që ja do shkëmbeheshim, do i shkonte një gocë tjetër, kështu që. Kështu që do e bëje? Do e bëja. Wow! Vërtet? Wow! Po si ti lija prindrit e mi. Ata që më ata që të bëjnë. Ata që të bëjnë. Po këta që të kanë rritur? Po tani nuk është se do i praktisja fare. Po kjo është puna se ku kujt i vëmë shumë rëndësi nga këto.
Po gjithë kujtimet që ke, gjithë vitet që ke kaluar me ata në shpinën atyre. I thon që ato tashmë janë 20 vjeç. Kalojnë. A vash Altin? Të kanë lar byçën kur ke qenë vogël Olta? Po mirë, dhe unë do shkoj të shërbej kur të plakën. Okej, okay, domethënë ti do mbash të dy prindrit. Po, se normalisht nuk ecet ndash përfundimisht për ty. Domethënë prindrit e parë. Fare që janë. Prindrit e parë do i mbajnë në mënyrë të fshehur, kurse do shpalli që është vajza e filanes, miliarderë. Tani Jeriti çdo bëje? Është e vështirë Blendi. Unë kam një histori të vërtet, po e ndaj me ju shkurt. Histori e vërtet në klubin e mëngjesit, ose njerëz të gjetur, siç e thotë. Atëherë kur kam lindur unë shumë vite më parë, në të njëjtën kohë që ka lindur ime më, ka lindur dhe një grua tjetër, njëkohësisht. Por unë kam lindur shtatanike dhe vajza tjetër ishte poshtë shtatanike dhe atëherë ka qenë apo nuk e di sot, por ka qenë e detyruar që 40 ditë fëmia rrinte në inkubator dhe prindrit nuk duhet ta shihnin. Kur ishte, okay, aha. Dhe fatmirësisht një mamë më ka parë thjesht nga xhami dhe më ka fiksuar se kam qenë një gjë të bore, shumë e bardhë. Shumë e bardhë. Ndërkohë që vajza tjetër ishte shumë e smerë. Shumë e zezë. Dhe në kohën pas 40 ditësh që duhet shkonim tek prindrit respektiv, mua më dërgojnë tek gruaja tjetër dhe vajzën e asaja dërgojnë ti me moja. Domethënë unë kishin ngatruar numrat, numrat vjeshin ke dora. Po kaç mjafton? Dhe fatmirësisht ime më kishte parë se ndoshta do ishte bërë ky ngatrim, ku i di. Si ndodhi? Më thënë i thonë mamit bebin e zi? Se nuk është mia im. Edha. E kam bogotën e bardh. Që është mërë kjo gjohë që më ke pru? Jo, pa shtu ishte, se ndeti 4 dit. A hëtë jetra ishte si kotele, se jo se përmë shakat. Ishte e zmere, jeri ishte e bardoshe. Kjo do mëndon mami të njohë. Kjo ishte që bëri dalime. Ose njohu atë tjetërën që si ishte... Që nuk ishte fëmija i vetë, po. Okej, okay, shumë. Nëse unë nuk do e dija këto, apo nëse nuk do kishtë ndodhur këj fakt. E zëmë se sot mërë vesh, takon mamin... Sepse kjo është sikur. Jo, se ka një gjë. Mamin që ke, duhet ta imagjinosh sikur s'është e ulta, sepse vetëm ashtu arrin të kuptosh se çfarë sakrifice duhet bëje që të argohesh. Është shumë e vështirë, por nuk do të pëlqente që të përjashtoja nga jeta ime edhe nënën time biologjike, do të pëlqente ta njihja edhe prindrit, dy prindrit e tjerë. Mund të jetë secila grua që kalon rrugës, ë? Absolutisht, mund të jetë edhe komshia, edhe ti nuk e di fare ç'është nëna jote. Po nuk do të jetë vështirë të afrohesh me një grua të huaj? Ndoshta jo, nuk është e vështirë, do zgjidhja që ta njihja, por pa u larguar nga nëna që më ka rritur. Okej, okay, pra ti do të qëndroje me maman që ke. Absolutisht. Do të ishte këto vajzat. Aman, diçka është e sigurt që Jeri, nëse nuk do ishte në krah të mamit sot, nuk do ishte edhe këtu. Se merret vesh, po ishte te mami tjetër. Aha. Që okej, okay. E kuptoj se çfarë thua. Që do të kishte një fat. Ka qenë një udhtim së bashku, familja, po sigurisht. Ti çfarë bëje? Unë do të ndroja direkt. E di të shkoj me prindit e rinj? Nëse do të merre vesh që prindrit ishin ata të mit, tani varet edhe nga gjendja financiare. A thuaj vërtetën. Po ta themi ta unë. Nëse ata ishin të miruar ose nuk e di. Aha. Do të thëja shumë mirë vjen, po s'ke çaj bën tani më rritun. Do të provojë të ndihmoje. Po. Okej, domethënë do të thashë kam këtë familje, jam suar me këta. Por po të ishin ata ca bosa, po të ishin ca bosa, do i thoja këtyre, "M'vjen keq, faleminderit." Tam. I gaun. Babi kështu ndërtues hotelesh, a kujton se çfarë mund të jetë? Në një tip. Pastaj do ndihmoja këta të mit. Në një tip beqar që shkon në Jamaika ose në Tajland, kështu. Do ishte mrekulli. I thoshe babi çike, babi lutem, je goxha burr, po. Ai tjetri ka skafërti. E kuptoj, mirë. Është logjika, është njerëzore. We cry është kënga që urdhëro. Dua të të pyes edhe ty. Se çfarë do të bëja unë? Unë thash, unë prindrit që kam nuk i lidh dot. Ja. Është sigurt. Ja, asbeth fjalë. The script we cry. Do sigurisht do i takoja këta njerëz të tjerë, por nuk bëhet fjalë. Pastaj çdo më marrin mua në shtëpi, unë kam dalë nga shtëpia. A do të qëndroje me prindrit që ke padur deri tani apo do të shkoje tek prindrit biologjik? Origjina. Po. Prindrit biologjik normalisht. Po pse? Por që nuk do humsa kontakt me këto prindrit që jam rritur, por që normalisht e te familja do kërkosh te familja, po ti nuk e njeh. Nuk prestohet që do të respektosh edhe këtë familjen që ka arritur deri në atë moment. E kuptoj. Un tani ne kemi këtu ndajemi bash se unë mendoj ndryshe. Por vetëm po dua të kuptoj se çfarë i jepet më shumë rëndësi kujt gjë, domethënë cilës gjë i jepet më shumë rëndësi. Eksperiencës, përvojës që ke pasur gjithë ata vjet me prindrit që të kanë rritur, apo ulë pak zërin e televizorit tani. Apo i jepet më rëndësi geneve. Se Elti për shumë thotë unë do shkoj të geni. Do shkoj të gjaku. Po gjithë, nuk e di, gjithë... Po shumë vite që ata kanë sakrifikuar, kanë bërë mundime, për të të rritur, të kanë dhënë dashurit, kanë bërë, kanë qënë prindrit e tu, realisht. Dekur, po ajo nën, që ka pritu gjithë të ko. Po mima, ajo ka djalin tjetër. Ajo ka djalin tjetër pra Elti?
Po, ajo mund të ketë edhe 6 djem të tjerë. Problemi që ai që është kombyr, ai është më ai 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 sigurt që do të doj ty ajo tash? Ti edhe gjithaj zdap apo se si as i vogël. Sis nuk ti e do të më. Do të thonë unë do iksha te çeposta për te Blendi, te Maria de Filipit, i thonë. Do sillim te Filipin këtu, do bëjmë atë çeposta për te, ja bëjmë këtu në klubin. Do ta kërkoja pra kështu te çeposta. Ti do vish tysh me biçikletë, sillesh postën, apo. Ej, dëgjoj. Domethënë ti do zgjidhje mamën biologjike. Jo, unë po them që nuk zgjidhet dot nëna biologjike mbas nuk do të përjashtosh nga jeta jote. Tjetër që do të përjashtosh se nuk është fajtyr. Ne nuk po flasim për histori me kështu intriga. Ja, absolutisht. Që është aksidentalisht se shkëmbyen, nuk është faj prindërve. Para mantis tendencën pas 13-14 vjetësh. Do të thonë që të nxorin jetë. Që të nxorin jetë. Po të nxorin jetë. Të mos dalësh në jetë, të shohësh dritën. Po mirë, po këtë 19 që dagjia e kujton këtë? E harron ti këtë? Po nuk po themi që ta harrojmë, po nuk do humb kontaktet me këtë familje që jam rritur deri në atë moment. Ore, unë po them tash ti duhet të zgjedhësh. Do ikësh te nëna jote. Edhe te nëna ime originale. Po mama jote po dëgjon këtë emision? Nëna ime po dëgjon për momentin. Po dëgjon, e morë vesh se çfarë thara Eldi. Hajde dëgjove Minon. Do ikë dhe nëna tjetër, thot. Justin Liu Harris është arrestuar nga sherifi i Douglas County, diku pranë Las Vegasit në Nevada, për shkak se ka nxjerr maman e vet hopa nga kisha ku po martohej ky vet. Si e ka nxjerr hopa? E ka marrë mamin dhe e ka nxjerr hopa për jashtë. Po pse? Hopa. Sepse mami kundërshtonte martesën e ti me vajzën cilën kjo ka zgjedhur për të kaluar jetën. Mami ishte pra kur tha prifti që në qovë se du të flasit tani, o të flasit, o të heshti përgjithmonë. Mami filloj aty, nuk pushonte. Por mor birë, dhe kjo është detyruar që e ka ngritur mama në hopa. Për të vazhduar. Tani, si që thonë ca njerës, në fakt mamaja ka... E ka raportuar pak sa ndryshe këtë histori, thotë sa po shkela në kish, Justin më kapi nga qafa dhe nga këmisha dhe më ka tërhequr zvar jashtë kishës. Dërsa ky vet ka tjetër, është 35 vjeç djali. Argumenti i tij është që un mamin e ngrita, tha se mami ka probleme me të ecurit, me këmbët. Po, dhe për ta ndihmuar mamin, tha, un e ngrita dhe mora çova në furgon. Tani çdonte mamin në kish, un po martohem këtu. U bë pazar. Su hapën dyrët e kishës këtu. Interesant është, nuk e di se çka ndodhur, por mamaja nuk e dashka fare këtë vajzën. Së cilës nuk i dhe lesë emri. Ka të shka që të rejtës. 56 vjeqës e jama, 35 vjeqës Justin Liu Harris i arrestuar të njën sepse mamaja e ka pa ditur se e kanë zirë për letës ka shë për jashtë. Për zhelesh nga kisha. Dhe kjo që nga veprimi dënushëm në Amerikë, me nëzirë njerëzit për zhelesh. Me sa duket. Êshtë arrestuar. Êshtë trim dhuna. Êshtë arrestuar. Në një farë forme. Gjithsesi, djali është martuar më pas dhe më tani është në burg për momentin. Për momentin pret gjyqin do ta lirojnë. Kam përshtypjen se si bërin një gjë më. Muajin e mjaltit po e kalon aty. Ja, ka mundsi. E kjo informacion që kam parë Blendi flet për tensionin e ulët të gjakut, ku thuhet që një pjesë e mirë e njerëzve po vuajnë nga kjo gjë. Edhe pse mjekët thonë që nuk është se ka ilaçe kuruese për këtë gjë, njeriu mund të dalë mban duke vënë një rregull në jetën e vet. E para që këshillohet është dushi me ujë të ftohtë, jo të ftohtë akullë, dhe më pas dushi me ujë të nxehtë. Njëkohësisht duhet bërë kjo gjë që tensioni i gjakut të rregullohet dhe të ngrihet paksa. Aktivitete të tjera që mund të bëjnë njerëzit është duhet të bëhen më aktiv, të merren me ndonjë lloj sporti, të paktën mund të ecin apo të bëjnë vrap të lehtë, gjithashtu mund të konsumojnë më shumë krip se njerëzit e tjerë sepse kjo i ndihmon në rritjen e tensionit, ndërsa çdo ditë mund të konsumojnë shumë ujë dhe çajra të ndryshëm bimore. Këto të paktën janë disa nga këshillat që japin mjekët për të rregulluar tensionin e ulët të gjakut, për të gjithë ata që vuajnë. E morët vesh. E muart vesh. Atër dush i ftohtë, vrap nga liçeni. Njëkohësisht duhet dush me ujë të ftohtë dhe më pas me ujë të nxehtë. Njëkohësisht. O zoti madh, njëkohësisht apo më pas? Nuk po flas. Nuk po flas se duhet jetë ujë akull, por relativisht dush me ujë të ftohtë. Të kurje me ujë të nxehtë. Hapje, domethënë mbymim të kurrë, mbymim të kurrë. Domethënë bëhet me radhë, një herë me ujë të ftohtë dhe një herë me ujë të ngrohtë. Unë kshu e di që ndodh. Që ndonjëherë kshu edhe pastaj masazh zemre. Duhet bërë me radhë. Çfarë? Me radhë. Dushi pra, një herë me ujë të ftohtë dhe një herë me ujë të ngrohtë. Ej, njëra që e ka bërë me radhë është çfarë ka bërë me radhë? Zoe Davis, 33 vjeçare nga Sunbury i Britanisë së Madhe. E bëri radhën e parë dhe nuk i pëlqeu.
Kështu që mbas sa vitesh e bëri prap. Sa po e provoj me ujë vakët. Shikoj se çka ndodhur. Zonja Zoe Davis, që është tani 33 vjeçare nga Sunbury në Britaninë e Madhe, ndihej shumë e turpruar me fotot e dasmës që ka bërë në vitin 2000 kur u martua me bashkëshortin. Ndihet e turpruar? Ishte një boluce e paparë. Ishte obeza. Ishte obeze, boluce pra, me për këtë lidhje themi boluce. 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 Si themi bolucia, bolucia Zoe Davis, çka kishte bërë? Ishte kjo. Kishte ngrënë, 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 ngrënë e pirë, pirë, ngrënë e pirë, e pirë, ngrënë, ngrënë e pirë, ngrënë e 141 kg kishte vajtur. Wow. 141 kg. Kile Zoe. Po po. Dhe imagjinoni tani se si duket kjo në fotografitë e dasmës. Dhe kujt është sa peshonte burri i bolucës? Burri i bolucës peshonte mashallah një 90 kg, por nuk haj dot me zonë. Gjithë më pak. Ishin 50 kg kështu ta ngrinte ata përpjet. Por megjithatë Zoe tha: "Un do të martohem prap, do të bëj komplet set tjetër fotografish të dasmës." Mhm. Një album tjetër. Morin telefon, ku diun kush janë këta fotografët, Bes Kryeziu, këta që punojnë me dasma. Edhe i tha: "Besi, un do bien pesh. Do bien peshta edhe do fotografosh edhe një herë." Dhe ka rënë. Au, sa ka rënë? Sa po është martuar përsëri? Zoe Davis ka rënë dhe tani është 71 kg. Wow. Ka humbur gjysmë lafturuar. 10, sa i vjet këtë humbur? Në fakt ka qenë 141. 141, 70, aq afërsisht gjysmë. Ka humbur, ka humbur 70 kg vetë, po. Mhm. 71, tani 70 i ka humbur. Do të kesh bërë dhe operacion plastike se nuk e di çka bër. Bie normalisht. Qëse humb 70 kg, shikoj se çfarë këtu. Ajo e kuptoi. Mbas 141 kilesh, ajo e kuptoi i varen çik lëkura e kraut. Në fakt, ajo kuptoi se ushqehej keq dhe vendosi ti nënshtroi një dietë. Ka humbur në këto vjet 71 kg dhe në shtator të këtij viti është rimartuar me burrin e saj. Ah, dhe ka bërë fotot e reja dasmës, unë po shikoj në internet, ka fotot e vjetra dhe fotot e reja dasmës. Dhe tashmë po e shijon. Duket goxha më mirë. Në fakt 71 kg i kishte të tepërta. Mund ta themi këtë. Kur krahason dy fotografi, duket sikur Pit, që është burri, është martuar me një grua tjetër. Mirë, duket e rëndë. Piti në fakt nuk është lumtur, kam përshtypjen. Shumë tregon, do t'ia gruaja e parë, do t'ia gruaja e dytë kjo. Qëllojnë me të njëjtin emër, ngjajnë. Po, s'ka lidhje. Mirë, kështu që goca ka gjithmonë shpresë. Atëherë sot në Hajdini se do të tregoj disa nga shprehit më irrituese në ambientin e punës. Dihet që në punë njerëzit konsumojnë shumë kohë njëri tjetrin, ndonjë janë disa shprehit irrituese. E para thuhet këtu: trokitja me gishta në tavolinë. Gjithkohës Olta këtë e ka vdekje. Në fazë, personi që e bën këtë mund t'je duke menduar e diçkaje, por kjo do të thotë që shqetëson bezdi tek njerëzit. Ja dhe njerë Olta e ka vdekje, flet vetë Olta për këtë. Kam shumë vdekje. E dyta është bërtitja në telefon. Edhe pse mund kesh një telefonat, nuk është e thënë që duhet të ngresh zërin që gjithë të tjerët të dëgjojnë bisedën që ti po kryen. Sa njerëz e bën këtë? Janë shumë besisë vërtet. Dhe është vërtet acaruse, do të thënë. Mama, bare, sepse ti je i fokusuar në një në punën që je duke bërë dhe dëgjon ti kësh ul rreth më të madh. E treta është teprimi me parfum. Thuhet që normalisht duhet të ketë higjienë të pastër gjithë secili në ambientet e punës, por duke tepruar të hedhësh gjysmën e shishe së parfumit, liqargjon shumë, është gjuna. Atëherë do krijohet në bezdi, sepse jo të gjithë mund ta preferojnë parfumin që ti përdor. Do krijohet në bezdi sepse ai del, ndërkohë ka ngelur parfumin, njerëzit kujtojnë se ai është aty. Po, është vërtet. Mos po ikën këtu. Ose ti për shembull je lyer me parfum tjetër atë ditë dhe do s'do je lyer edhe me parfumin e këtij tjetër. Po. Në gjithë përkohësh në autobus me ndonjërin, ka hedhë gjysmë shishe parfum. Merë parfumin. Okej, okay. Një shprehje tjetër është kërcitja e tasteve në kompjuter apo në laptop. E një taj gjo, edhe kjo është një nga shprehit irrituese në ambjentet e punës, aroma e ushimit në zyrë. Nëse të ka marruria, nuk do të thotë që duhet të ushqehesh në ambjentin e punës, por shumë mirë mund gjesh një ambjent tjetër, sepse era e asaj produkti që ti ke përdorur do të mbaj për një kohë të gjatë. Unë pash një gjë para dy ditësh, në fakt që më bëri përshtypje, pash njëri nga këta djemt me biçikletë me motor që që sjellin ushqimin në zyrë, tek kullat binjake këtu përballë, ai vinte nga një dyqan peshku i njohur në Tiranë. Po. Dhe ata përgatisin peshk atje dhe ata pjekin. Dhe e sjellin të gatshëm. E ta sjellin të gatshëm. Dhe po mendoj atë. Po mirë, po dakord, ja solli ky në mos pas ngrënë gjithë zyra. Peshk, peshk, dakord, në atë rast, po tash
Peshku është çik shumë. Ku do një sanduiç edhe një pasta edhe është një produkt që mban erë shumë gjatë, po, paktën. Po, futesh aty dhe dëgjosh gjithë mbash erën e era peshk. E peshkut. Edhe ishte peshk, se është peshk vlorë. Një shprehi tjetër është zilja e telefonit. Kur jeni në ambientet e punës, dash më tepër në mbledhje thuhet. Këtu duhet keni kujdes dhe të ulni volumin e ziljes së telefonit që mos të krijoni bezdisje tek njerëzit e tjerë. Të sëmur në punë thuhet këtu. Shpeshherë thuhet që kur je sëmur duhet të qëndrosh në shtëpi sepse mund të viroza që ti ke gripi apo ku dion mund të ngjitet shëndet tek njerëzit përreth. Pastaj është aroma trupore. Pavarësisht se tham pak më parë që duhet keni kujdes. O ashtu jeri. Duhet keni kujdes me përdorimin e parfumit, kjo nuk do të thotë që të vini zhul në zyrë dhe të marri zyra pastaj një aromë tjetër. Këto ishin dhe shprehit më irrituese në ambientin e punës.